Përshëndetje nderuar televizionistë. Zonja dhe zotrinj me të ftuarin e ditës dhe përpara se të prezantojmë të ftuarin, u doja që të prezantoja temën. Është një temë mjaft interesante, bëhet fjalë për zhvillimet në Maqedoni, të para jo në kontekstin politik, sesa atë se çfarë po ndodh me ekonominë e Maqedonisë, pasi ky vend duket se ka qenë prezant në vëmendjen tonë, por jo vetëm shqiptarëve apo trajonit, në të gjithë botën me zhvillimet e cilat për hir të vërtetës duam apo s'duam ne cënohet imazhi dhe ka një impakt drejt për drejt në të ardhmen e mirë të një vëndi. Bisedën e sot me unë zhvilloj me Visar Ademin, ekspert, analist i ekonomisë, për shëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Ju, besoj, i keni ndjekur gjitha zhvillimet, duke qenë se i prekni gjitha çështjet e tashme, unë do doja që ta shija jo në një afat kohor të largët atë se çfarë ndodh në Maqedoni, sesa duke u fokusuar pak edhe tek rasti i fundit, protestat e shumta të cilat kanë bërë gjiron e botës, cili është impakti ekonomik që kanë këto protesta dhe ky destabilizim nëse do ta cilësonim kështu situatën, sepse ka patur edhe deklarata diplomatike. Absolutisht po, rastet e fundit kanë dy impakte. I pari është makroekonomik, që ka të bëjë me investitorët e huaj, që do vijnë dhe investojnë në Maqedoni, edhe në një vend ku nuk ka stabilitet institucionesh, ku ka krizë politike, ku ka edhe tensione etnike, çdo kush që do vijnë të do investonë të kapitalin e ti ose të saj, do kërkon të garanci për sigurinë e investimin që do kishte. Sa tjetëri është pastaj ajo etnik që ka të bëjë më tepër me se sa janë zona shqiptare të përfshirë në këto investime, qoftë të huaja private, qoftë edhe investime që bën qeveria. Pra duhet ta ndajmë, cënohet pjesa shqiptare apo cënohet e gjithë zhvillimi apo trendi ekonomik i Maqedonisë? Pjesa shqiptare cënuan nga 1992-shi, dhe me thënë që asnjëherë nuk ka patur, po që se shikoni Shkupin është ndarë edhe me investimet publike, edhe dhe me thënë politikisht edhe realisht të mirat publike që jepen atje, dalohen shumë nga ana tjetër e lumit Vardar, ku jetojnë shqiptarët, dhe ana tjetër ku janë maqedonësit. Kjo e pa njëherë, domethënë investimet publike janë absolutisht jo barabarta. Sa i përket pastaj investimeve tuaja, atëherë tangon të gjithë shtetin, sepse normalisht në një krizë, në një shtet që prodhon krizë, nuk prodhon stabilitet, atëherë normalisht do të jenë i gjithë shteti i futur në këtë vorbull të krizës. Aktualisht, ka biznese të cilat janë në më dyshje për të ardhmen e tyre, apo ne flasim për perspektivën? Sepse kemi dy realitete, i pari ka të bëjë me ato investimet të cilat mund të vinë, dhe një lloj reflektimi që është realiteti tjetër i bizneseve që tashmë operojnë në Maqedoni, por që nga pasiguria, nga kjo lloj destabiliteti, ndoshta mund të largohen? As nuk e besoj këtë, sepse këto janë kompani veç të futura në përzonat ekonomike, ato ishuj që i themun ishuj ekonomik, që kanë kontratat interesante me qeverin, edhe këto operojnë, dhe me thënë, vetëm duke operuar nga këto zona ekonomike, janë shumë pak të integruara në ekonominë e vendit, nuk është se marrin shumë volum të madh lëndës parë ose krijim të tretë punës, shumica e tyre e bëjnë më tepër si procesim të një tregu të tretë që janë shtetet nga ata vinë, edhe më tepër e shfrytëzojnë fuqinë e lirë punëtore. Kjo krizë nuk është se do i tangon këto, mirë po çdo ky është mesazh shumë i keq për të gjitha ata kompanitë që dëshirojnë dhe planifikojnë të futen në Maqedoninë e të ardhmen. Në perspektivë, në ardhmen, se çfarë mund të ndodhi. Sa janë të përfaqësuar shqiptarët si që duhet, paktën gjithë bota e ka fokusin tek vendet e reja të punës, sepse me këtë gjuhë po flasim aktualisht, jo vetëm paktën Maqedoni, vendet e rajone, por gjithë bota e ka këtë sfidë. Ndjehet një gjë tillë në Maqedoni tek shqiptarët, apo ndoshta është e njëjtë për gjithë? Shqiptarët kanë qenë, të them, ka gjeni kodi gjenetik i shqiptarëve ka qenë gjithmonë kanë qenë sipërmarrës. Nga 92-shi e me radhë, shqiptarët tani janë kthyer në shërbies civil. Është krijuar kjo që mund duhet perspektiva e tyre të shifet në administratën publike. Mirë, po ky numër tani po vjen në rritje. Shumë pak vende të reja punës krijohen nga sektori privat sepse aty u privohet e drejta e implementimit të aktivitetet ekonomike. Sot shqiptarëve u privohet dy të drejta themelore. E para është e drejta e të folurit lirshëm, sepse kanë frikë se mos
realizohen, po, mos kenë ndonjë themi keq përdorim të politikave shtetërore që ka qoftë partia në pushtet, qoftë edhe opozitë, qoftë edhe partneri i tyre Maqedonas, dhe e dyta është ka të bëjë me aktivitetin ekonomik, kompani shqiptare sot ndiqen nga zyra tetimore, sot u privohet dhe me thonë që ato të realizojnë këtë aktivitet ekonomik, dhe e treta, të rinjt nuk shofin perspektiv, sepse nuk ka mundësi reale për punësime, dhe sot kemi atë që quhet brain drain, shumica e të rinjve ikin nga Maqedonia, edhe fatkesisht Maqedonia ngelen për shtetit. Fenomen këtë shqiptarët, apo? Është fenomen, dhe sa ne merimi me se sa fëmi kanë Maqedonasi dhe se si duhet të subvencionohet çdo fëmi i tretë, shqiptarët me të madhe po emigrojnë nga vendi, janë moshës 29 vjeç, te moshës 29 vjeç, janë tri, që nuk shohin asë një perspektivë, sepse nuk ka realisht fuqi absorbuese të tregut privat, që do t'i merë dhe t'i thithë të këto persona. Ne kemi sot dy universitete që prodhojnë kuadrë profesionist, mirë po ata kur duhet të jenë më produktiv, ato përfundojnë në tregun Europës Perëndimore dhe atje po realizojnë ëndrrën e tyre të karrierës. Sot ne nuk kemi kompani që janë ndhaja, nuk kemi kompani të brendit rajonal që mund të bashkëpunojnë siç janë kompanitë të tjera maqedonëse në tregje rajonale, e detyrimisht që këto persona pse do shikojnë se si mund të integrohen atje ku ka perspektivë më të madhe për ta. Është si pasojë e krizës ekonomike një situatë kaq e zymë si kurse për cilëni ju dhe si kurse ne të pak të njemi të informuar, apo ndoshta është jo politikat eficiencë të cilat të ndoshta mund cilnin një tjetër imazh dhe mund cilnin një Maqedoni më të fort? Do mos do që politika e ka patur fjallën kryesore, edhe fatkesisht në gjithë më mereme me partneri Maqedonas, po asë një nuk jemi vetë kritikë, shojmë sa kemi bërë ne vetë për anën shqiptare. Ne ka 15 vjetë që udhëheqim me dy resore kryesore të ekonomikë, Ministrinë e Ekonomisë kemi patur ne shqiptarët. Agencionin për promovimin e investimeve tuaja kemi patur ne shqiptarët. Ne absolutisht nuk kemi bërë asë edhe një diçka që shqiptarët kënë të rritet mirëqenja e jetesës të këtyre rajoneve ku janë popullore shqiptarët. Ne kemi zona ekonomike që janë të tofë, që asë njësë kanë funksionuar si duhet, sepse s'ka kompani dhe nuk ka personat interesuar që do e vënin në shërbim të sektorit privat këtë loj zona ekonomike. Pastaj kanë bërë ata që pas 2001-shit shqiptarëve u tha që dhe gjo lerë në biznesin, sepse biznesi është diçka e mundimshme, diçka e dhimshme, hajdeni dhe bërni karirë në sektorin publik, sepse atje duhet të vlerësojmë në numrin e Maqedonisë, në numrin e shqiptarëve. Tani, kur administrata publik është bërë 150.000 persona, duhet shkurtohet në bazë të këtë parametreve të bankës botërore, FMNS e kështu me radhë, shqiptarëve nuk u jepen vendime pune, nuk u jepen resurse për të vënë talentin e tyre dhe aftësi që ato kanë në shërbim të atyre që quen produkte ose të mira publike. Prandaj, them se Maqedonia do ketë shumë trazira sociale. Gjithë këto që bëhen tani e kanë thelbin të trazira sociale, po tani reflektimi dhe energjia që përshkirohet, duhet normalisht të ketë një precedenti, dhe kjo ka të bëjë me mostrën dhe kretë to, mi po gjithë se analizoni, menda saj ka edhe fenomenet ekonomike dhe sociali që shqiptarët nuk po gjenë, të themi, integrim real në këtë shtetë. A është edhe faj i liderve politikë shqiptarët për këtë qështje, për këtë situatë? Dhe sa qëndrojnë ata në krahë të tyre për të zgjidhur, jo vetëm këto probleme, por të probleme të tjera cilat vinë zinxhir? Nuk kam asë një dyshim që janë faj i elitave politike. Ato janë absolutisht të korruptuar, janë persona që kanë hipotekat mdhaja të partneri tyre, shofin vetëm interesin e vetë personal dhe familjes ngusht të tyre, edhe saj që u duhet, sepse ka dy, ato e mbajnë varur popullin e vetë në bastë dy parametrave. Para është dhuna, edhe ato e përdojnë kërë ta përdojnë dhunën, edhe dyta është karota, kërë duhet në punësime, edhe i majnë, dhe me thënë, këto persona dhe u premtojnë që do kemë punësime në sektorin publik. Fatkesisht të dyja mekanizmat japin rezultate, sepse në qofës është aja thënja populore për qaj e së ndo, këtë dhe në varfro dhe së ndo.
Pak ditë më parë, teksa protestat në Maqedoni ishin pikun e tyre, ne patëm një reagim cili erdhi nga Tirana, gjithashtu edhe nga Kosova, mi por kësolli një tjetër reagim të ashpër, do të da cisoja unë të paktën nga zyrtarët lart nga vetë kryeministri Maqedonas, o pas një notë proteste e cila erdhi si për Kosovën, si kurse edhe për Shqiprin. I sola në vëmëndje këto si fakte, për të marrë një opinion nga ju, çfarë ndodhë në këtë thyrje të mardhënjeve, nësë do i konsideronim kështu, edhe me ekonomin, çfarë impakti kanë këto veprime të fundit, kaq intensive në Maqedoni? Dua të them pas një se reagimi i zyrtari, i Tiranës zyrtari dhe i Prishtinës është shumë i vakët. Këto nota proteste, asnjë nuk kanë dhënë, asnjë s'ka për të dhënë rezultatin e dëshirueshëm. Ajo që duhet... Nga Tirana patëm një reagim vetë kryeministri, konsiderua reagimi fort, i deklaroi që duhet jenë palë të treta, duke marrë në konsiderat, jo vetëm atë se çfarë ndodh brenda Maqedonisë, por dhe faktori ndërkombëtar që duhet të ketë rol. Dhe kjo solli pak rajsin Maqedonisë që patëm notën e protestës. Dhe cili ka qenë pastaj impakti i notës i kësaj proteste? Me një deklarat, por që ndoshta impakti duhet shihet brenda Maqedonisë sesa nga Shqipëria. Çfarë prisnit juve? Unë pres nga Tirana zyrtare të jetë më aktive në të themi në ngriqjen e zërit për drejtat e shqiptarëve. Unë pres nga Tirana zyrtare që sa herë vjen do një kryeminist shqiptar të takohet vetëm liderët e partive politike, atje ka shoqëri civile, atje ka patur studentë që kanë studiuar realisht në Tiranë. Kur mundet ambasadat e SBA-ve dhe Britanisë madhe të krijojë një alumni asociacion dhe gjithmonë të marrin mendime për zhvillimet ekonomike, sociale, kulturore në Maqedoni, pse mos mundet Tirana zyrtare, kryeministri të vjenë dhe të takohet me të gjitha aktorët e shoqërisë, e jetës shoqërore, kulturore në Maqedoni. Ato vinë dhe bëhen pastaj bashkëveprues në krim, të themi, sepse kontaktojnë vetëm me partitë në pushtet, marrin njërën pjesë të storjes, zakonisht e pjesë që më tepër konvenon, kanë normalisht edhe lidhje biznesore, nuk e vënë dyshim, edhe pastaj të gjitha këto lloj gjëra që ne po flasim tani, i lihen vetë popullit të realizojë. Prandaj ky vakum opozitar mbulohet nga ekstremist islamik, nga opozicionerët të ndryshëm, që nuk përmer kërkush të analizoj drejt, të themi, programeve që mund t'i ketë në nesërme. Me qita të për që dhe më të shjartë marveshjet trektare, atë sënohen pikërish nga kjo lojë situate diplomatike me nota të ngrituara nga normalia? Nuk besoj sepse ato janë zakonisht bërën nga individuale, janë nga kompani private dhe ato të vazhdojnë të operojnë deri në një masë kur nuk do kemi do një përshkallëzim të themi të situatës. Nota verbale, nota zyrtare janë thjesht në nivel të politikës, pastaj në nivelin ekonomik unë besoj se atje ka një lloj infrastrukture, aq më tepër që Shqipëria është më tepër në bilancin e saj tregtar ka deficit me Maqedoninë. Kosova po ashtu është tmerrsisht e varur nga produktet dhe shërbimet maqedonase. Edhe Shkupi në qoftë se do duhet të tërhiqet sepse varshmëria ekonomike nga Tirana dhe nga Kosova për Maqedoninë është shumë e madhe, edhe të shkaktonte dëm të madh ekonomik. Maqedonia për informatën tuaj ka vetëm suficit tregtar vetëm me Shqipërinë dhe Kosovën në botë. Të gjitha të tjerat i kemi domethënë deficit, ne kemi në shkëmbimin ton tregtar ne kemi domethënë humbje, me Shqipërinë dhe me Kosovën kemi suficit, domethënë ne prodhojmë më tepër dhe shesim më tepër sesa importojmë nga ju. Në rast se çështja Mostra do të kthehesh pas, çka do të thotë që do të kishte një rigjykim. Duket e largët në fakt sepse nuk kemi parë sinjale të tilla, por ne e marrim si hipotezë. Do të kishte një lloj produkti pozitiv qoftë në marrëdhëniet dhe ndoshta një dritje shile për shqiptarët atje, për vendosje ndoshta kushteve të barabarta dhe cilte një panoramë tjetër, një përmirësim situatës tek fundit. Mostra mund të jetë një lloj, të themi, facilitim ose i këtyre marrëdhënieve, por marrëdhëniet janë shumë fundamentale dhe kanë bërë me perspektiva që shqiptarët shohin atje, perspektiva për punësim, perspektiva për qenë pjesëmarrës aktiv në të mirat publike, pjesëmarrës aktiv në të gjitha politikat që i merr shteti, duke përfshirë edhe politikat makroekonomike dhe ato politike siç është çështja e zgjidhjes së emrit. Shqiptarët janë të lënë anash, sepse partneri Maqedonas, ky që është tani, tregon që unë mund të qeveris vendin edhe pa shqiptarët.
monstra mund të jetë një kthes pozitive, që shqiptarët duhet të jenë edhe pak vetë si komp të jenë më aktiv në këto, në pjesëmarrjen aktive të kësaj jete shoqërore, kulturore dhe ekonomike. Edhe definitivisht ne duhet që elitat tona politike të kthehen drejt popullit dhe mos kthehen drejt beneficioneve dhe përfitimeve që kanë ato personale. Si shihni ju të ardhmen ekonomike të Maqedonisë? Unë tavë me përfshirjen e shqiptarëve ose pa përfshirjen e shqiptarëve krahasuar me vendet e rajonit, por edhe përballë, le të themi Evropës. E ardhmja ekonomike e Maqedonisë ka të bëjë shumë me ardhmën politike, nëse nuk ka të ardhmën integrim ekonomik të shqiptarëve, do ketë edhe shtet Maqedonas. Definitivisht është saktë. Sepse kjo lloj të themi baloni social do duhet dikun të shfryhet. Edhe kam frikën se nëse shqiptarët vazhdojnë të varfrohen, ne kemi 67% të popullsisë që jeton me më pak se 2 dollar në ditë. Ne kemi papunësinë 36%. Ne kemi sot në Pollok ku jetojnë shqiptarët, kemi 2 fishim dhe 3 fishim të vetvrasjeve, që asnjëherë s'ka ndodhur në Maqedoni. Këtë këto vinë si mungesë të perspektive. Ka të bëjë për një vit, mirë po statistika të regojnë që në vitin e fundit, po tre fishim të numrit të vrasjeve në Maqedoni. Ne kemi të ndaluar vetë vrasë në bastë të këtë kanuneve. Dhe me tonë qoftë fetare, qoftë komptare, kështë më radhë, kjo të regojnë që s'ka perspektiva. Edhe mundësia që unë të shkojnë në universitet dhe të marrë një diplomë dhe pastaj kam 2 opcione, ose të migroj, ose të punësoj për një ministri, e korupton mendjen time intelektuale, sepse nesër duhet unë t'i përmbajmë rregullave të partisë në pushtet, ose duhet lëvizi edhe të gjej miqenjen time dikun tjetër. Kjo ka të bëjë shumë nëse ne tani flasim për partnerin shqiptar, por Maqedonia ta kuptoi që pa pjesëmarrjen aktive të shqiptarëve, jo servil, pa pjesëmarrjen reale të shqiptarëve, qoftë në botën ekonomike, qoftë sociale, qoftë kulturore, qoftë sportive, nuk do ketë edhe Maqedoni të integruar. Edhe shtetë, dhe me thanë, politikë. Faleminderit që erdhët në një report, ishte kënaqësi që dëgjuam dhe pikpamje tuaja përsa i përket zhvillimeve në Maqedoni dhe kryesisht atyre ekonomike. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Të ndëruar të shikues, kemi qenë me zotin Visar Ademi, analist nga Maqedonia, kemi qenë të fokusuar pikërisht tek ardhmja ekonomike, tek detyrimi perspektiva e këtij vendi dhe tek zhvillimet që po ndodhin atje si pasojë e protestave të shumta. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmbrapafshim.